Jemi rikthyer pas këtij bloku publicitar, tani më jemi me pjesën e dytë të misionit ton, është rubrika Kushkë. Para se ta ftoj çiftin këtu në studio, ju ftoj ta ndiqni një material që kemi përgatitur për ta dhe rikthehemi me çiftin këtu në studio në pak pa thënë natën e mirë. Një dyshe shumë simpatike. Kan vite së bashku. Shiojnë çdo moment të jetës bashk. Prindër të mrekullueshëm. Kan një dashuri të madhe për njëri tjetrin. Jeta e tyre karakterizohet me hare dhe të qeshura. Të ftuar sonte në Kushkë, Xhavet dhe Albulena Avdyli. E tani është koha që t'i ftojmë këtu në studio Xhavet edhe Albulena Avdyli. Mirë se na erdhët. Mirë se gjata. Albulena, si je? Mirë faleminderit. Shumë bukur po dukesh. Xhavet, si je? A je mirë? Mirë faleminderit. Mirë se erdhët, rahatoni. Si jeni, si keni qenë? Jeni ardhë me një energji shumë të madhe, se ju takova edhe para se me hikë në studio. Kështu që po besoj që gjithçka u të shku okej edhe mirë. Përveç debateve për fëmijë që po zhvillohen kohët e fundit, a? Po cili po i krijon ato debate më shumë, Albulena apo Xhaviti? Fëmija. A? Fëmija po i krijon. A fëmija, domethënë. Ato na po na shtin neven. Edhe juve. Mirë. Ato është disa rriten. Halo të vogël, ne tani s'po kuptojmë, po mirë, mirë, nuk është kaq mirë. A të kthehemi pak në kohë edhe me na tregu se si jeni njoft fillimisht? Po. Albulen, po nisi me ty, me që jam edhe feministe, kështu që e Xhavitin po e lojmë për ma vonë. Unë vllavën e Xhavitit kom pasur që në rot, edhe si shok të mirë, edhe që shto me të jam taku, kjo më ka po, ja ka kërkur numrin, që shto këna vazhdu të ne. Do me thonë hapin e pare pas ka marë Xhavitin këtë rast. Po. Xhavita e pat e fështirë me bindë Albulenën, për me qenë lidhe me ty? Jo, për shkak se edhe kjo më ka njoftë mua dhe unë veç ja kom bëhë ofertën. Po? O merë o le. Edhe... Do me thonë pa këmë gullësik, shtu nuk pas ke pas ofertën dorë edhe... Realisht që ku jam, nëse ta mërmenja në regullë, së ta mërmenja apet në regullë, edhe së është problem. Mi, edhe do me thonë, pa një pa dy, nuk e ke mendu edhe e ke zhjetë. Kon qaqë, kon kismet dhe qaqë. Si ka qenë takimi i parë, po më interesant? Shumë interesant. A, po na e pak detaje? Detajt vogël pe japë, se më janë njësë ashto fejlit më hisë bënë. Edhe fejlit me hisë, ka lidhje se... Realisht, unë studijën e kom... Dhe kam prej 2 mitës edhe në atë kohë, kur pak para se mu taku me to, kam kontaktu me vlaun tem, edhe më ka tregu që ka ditë lindjen nesër mënë. Se une i dhash pak shaj ashtu që përkam qef me kontaktu, tha po, mere numrin, tha nesër tere, tha dhe uroja ditë lindjen. Po. Edhe ja urova ditë lindjen, tha shpër, po nëse ka mundësi me u taku të studio. Se kam një dhurat për të janë. Jo, veç kam diçka me bisedu, kur gjo me shumë. Edhe ka ardhë në studio, edhe në momentin që ka ardhë, onë dë vetëmi në sen që i këmë thonë, asë një dhurat se kam, dë vetëmi në dhurat që mëj me të bo, është dëshnija. Me të adhonë dëshnin, që dënë merë, zdënë leje, onë nuk di ma shumë shka t'japë. Dhuratë shumë të mirë, gojëzat mirë pas ka bojë, shumë interesant. Nuk të premtoj që të martoj, as që të fejoj, as kur gjo, ndashni ndodhë gjithë shka. Kështu që ka ndodhë, realisht ka ndodhë ma e mirë atë na, normal, me mirë kuptim, edhe na prej ati momenti e kemi kalu mënyrën ma të mirë të mundshme. Edhe tashtë në ka gëzu zoti edhe me fëmi normal, kemi një qike dytë jemë, edhe jemi të tojë të klumëtë. Qësa vite jeni bashkë, Albulena? Qësa vite shumë.
A të martum që 12 e shtu bëjt. 12 e t'i bëjt. 12, e kështu edhe plus... Pak ma shumë. Pak ma shumë, a? Pak ma shumë. Shumë, po mirë, s'na ka rokeq, po besoj që mirë, deri t'ashtu. One, ja kësha dëshëru, ju gjithë do kuj, po fëmive të me të njëjtë në dashni me bo. Ose të njëjtë, ashtu... Fati, shola. I shola e kanë fatin e njëjtë edhe fëmija mes. I shakoni lumëtur. Me vendos vetë edhe me vepru vetë, edhe kjo për vetë vetën, edhe unë për vetë vetën, edhe në karo ma mirë. S'kena leju në ndërmjetësus me pas, se ndërmjetësusi, kërkës mundët mi thonë fjallët që i thamë unë, këpëtan, mi a thonë kësajnë, ose e kundrëta. Në vërtetë. Më mirë, po për të rësëm, po cili jeni në lidhje ma gjelëza, është Gjavita, është Albulena? Jo, valonë, unë, ke puna gjelëzis, së di. Ta shë paka heqë. Paka heqë. Jo, edhe kjo kishë gjelëzu nëse ja kësha dhonë rastin unë me gjelëzu. Edhe e kondër ta. Nëse ja e për rastin me gjelëzu një femrës, se një djallit, normal që ka me gjelëzu. Se ka qika ose djem që qëtin me zërë me gjelëzu, a këpëtën? Po mirë, po edhe ku duket bukur, do me thonë partneri ose partnerja, edhe shkon me një vend ku ka, do me thonë publik ose ka njerës, automatikisht shkojnë sytë tek ajo, edhe ajo është një loj gjelozije, se jo me do e mos duesh me pru këtunën për me... Jo, këta se kemi pas këtë bërë. Ajo. Jo, se përderi se e ka ditë që unë kënaj edhe bile... Shumë herë... Ja, shumë herë kam përqafu nërësi meje, jam që i kom përshëndet, bilëm këqëshin atë që përagoj, po jo, se jam pajtua, për dhe e di që shë e ka profesionës. Jo, mërë, po, shumicin prej femrav që i kam në përspota, kjo mi ka përzgjën. Me gjejtë cila marë... Edhe shumë normale, po, se na e kemi, une e shas i biznis familjarë, si... Po, do me thonë... Nuk pas ka si raste që hynë edhe në rjetët socialit të Gjaviti edhe hek në do një femën atë këtu, du me thonë, na i follow ose në diska. Vetë Albulena po i përzgjith ka femën atë bukra, du me thonë. Po, si ta shënjohë. Një avë, jam kanë shumë në ciklet, kanë me gjithë edhe ma propozoj dikan edhe normal që e shtina më sëpatë edhe dullë shumë. Ama asaj një ardhë këtë keqë prej me, se e nuk kom një avë këtë fartë edhe kër dalë hecë me që t'ja dorëm pak dire ma së delë. A po, atë është po, mërë të po më vja keqë, përë shio s'ko kërë, si kjo punë, se jo t'ja si këtina. A, të është mirë, dhe asë gjëlezojnë, të është ja janë, e di që e ka punë, se kam probleme. A ma, dhe Gjavita, pas ka të letën këtë rasë, sëpse ju gjithë me shkujt kanë, do shta partnere të tila që janë shumë demokrate në këtë aspekt. Ja, une kam të letë se, edhe normal, për deri sa e di vetin, të nasë se kam problem. A kur ta di që vetin që ka pak, valoj, du të më rujtë. Atere, ju me gjelëzu, po, shkatronë gjithë shka. Po. E une kam qef me rujtë lidjen edhe martesën edhe familjen. Pikës parë une shosi familje. Po cili është nështë ashtë qelsi i mardhënjës tuaj për gjatë 12 viteve që jeni bashkë? Mirë kuptimi i dashnia. Që kja është në bëgjëtësa? Për menimin të në qërtu. Këna në shu, se qëli ka pak. Po. A, s'ki e të. Shru, të vëzdeshme. Ja ku mësu në përshamë diqka që ka se ka marak, diqka Gjaviti. Edhe pëse s'ka ndonë në isan, po... E cili jeni ma kokëfort, po më interesën për juve. Gjaviti është ma kokëfort. Në është ta nërvëzona më kësej, në fulli, ki ju s'full ma. Se di që farë aspekti, po. Sa ku keni qëndru në është ta pa full me njën i tjetrin? Do një debat që keni pas, do një... Të nota. Të nota. Do më vetëm një natë. Edhe ka kalu pasaj. Ani po më të rësën, Albulena që ka qëtësu Gjavitin? A me kam të vajë. Po t'i bësfedi. Po më interesojnë metodat cilat ti i ke përdorë për me qëcu Gjavitin. Ja, ja, veç e marrë me të mirë. Ja, këthej bukën kështë pak ma jesh. E regulon të më thonë në tavolinën e bukës. Po, tavolinën e ma bukër pak, po. Edhe që shto se, ja, ja, jo s'kam di shka dhe kështë, po. E shë, e beden që unë bo shumë nërvazë dhe shka, a për një kafe, ja, bëj. Hajtë bre qëtë ma. E nërvoza, nuk është që bona me ta, shamën, po, me di shka tjetër edhe në qatë moment s'kam qef asë më më folë, realisht. Kërkushit, s'kam qef asë më më folë, hiq. Se të na e marrë për keqe, këpëm në qysh, po, ja, ma din hujin këtë aspekt.
Mirë, do më thonë, kjo puna e juj nuk ka paraqit asnjëherë problem në lidhje, do më thonë, se të dy e keni ditë që është ai profesion edhe... Ja, më shumët. Pa, kjo puna muzikës shamu ti pëmerë, pëpranën me morë një këngëtarë, edhe pëbën është gjelioze, ose edhe kundërta, me pranuën me marrë një këngëtare edhe më bënë gjeloz, absolut është e parësyshme. Do më thonë, unë veç jam të këqyrë me shkatru të nga partnerin, se jo që përbëj diçka të mirë. Fix. Momenti më që sharak që keni pasë, ndështë të dy si qift, sëpse po besoj që kush ju nje dhe din që keni pasë momente që sharake. Por se tu i që kështë të rëtsu. Momentet ma që shërake, tasht për tasht, fëmija e bojnë... Por ne i bojnë se në... Atë shohën që e bojnë shpe, ashtë e pa përshkrushme. Unë menaj që tashtim para se me i posë fëmijnë, kanë qenë momente që i kom haru për besë, po tashtë fëmijnë ka t'i shohëmi që shveprojnë, shamë dhe kena djollë në vogëlë, ajë më nxesë më qumë me një muzikë, në ashtin tonëve në vallë, që nuk se në qumë qumë qumë. Po, do të njarru këtë halët. Kur jemi të fëmijë, i përmend e fëmijë, të ndalimi pak edhe të raporti që i ki me vajzët, sepse me vajzën, sepse tha që je ma i lidhën me vajzën, dërsa Albulena me djallin. Apo jo? Me djemët. Me djemët. Me djemët, po. Letë folik. Jo, është, të qysh, vojza u rrit, i ka bo tash 10 vjetë, edhe tani, a ki po si fëmija i madhë, gjatë lëshe rrugës i këma i vogële, e bedin, e tash tina 7 o halit pak djolli, se i ka 7 vjetë i madhe, o halit edhe ka po që si mbrojtja ta, edhe non stop. Lorin, një detaj, kështë, ma thëmi këpucat, thash, mama, mëse zbankë shto, pa haqë që së po me më gërmu cëtoj e ndi qka. Edhe këtë kërë e posën e nuk i bërti, dhe ama këtë kërë e posën, qka i të bote a busin pëllun, ik vetë këmi modhë për i sotit. E tani e vrej që, edhe normal, një e kena e vrej që pak ma shëmane, po s'ka problem të ashtë. Edhe djemët nuk është që ilonës, po unë kam qef realisht, kur krejt më thojza, kritikojnë pjesën e gjinisë femërore, une jam kunder asoj përse qika shamëll në ngonë shumë edhe në këqyrë shumë, në respektojnë shumë edhe djemët po, po janë të vogël, po valoj, po të më drejten e djoli madhë, si ti hen lojës, ty best këqyrë hec, ti adin, shka du shtoj, nuk të këqyrë. Botën e vetë edhe aqë. Po, po. E janë, bota e femërës është pak më ndryshe, bile unë, këtë gjohë mjetë hatërë me më thonë, qiki djemë të të në qikën, edhe në qika është e madhë, ja kam që më thonë, qështë qika edhe djemë. Edhe pasaj djemë, po. Po, normal, së në ndryshojmë këto sema. Jo, e përtit. A po të ndimon, Albulena, Gjavitin punë të shpis, ta heqë? Ja, salot. Jo, bile nona Gjavitit, koros që më thëtë, lëmja ti për Gjavitin se më kanë dimu shumë se këta s'kanë më tërheqë. Edhe thëtë, më kanë dimu shka kam posë nevojë Gjavitin dhe këmë dollë në qytetë një diçka që këmë vishë pajve Gjavitin së këmë dollë. A mo të onën është ta edhe këmë nejtë vetë, apë dhe i këmë posë punë si këmë lonë. E ke litu jetën edhe tjeshtë unë i bëjtë gjitha nuk ka nevojë. Edhe thështë ju, valash. Në herë në i kafe se të bëhe i gare, hajtë breqet marë një, nështë ta ka ndodhë një herë a dy se ju. Ja, ma, të ashtë pesio bo qika ju, të thamë shumë sinqerë. Mirë, po, e pse Gjavitë, nënës i pas këndi, po mu, kurse grus jo, të ashtë qysh. Do ashtë jo falë, letë se në nështë ka pas qika. A qysh puna, nuk është që konë bo namin edhe aty, po, o konë momenti edhe për te gruja, kur të është një moment që e sho që është cikletë madhë, pse jo, a këpëtën, ama nuk thamë që që një maja, pa me injëruat farë pjesë. Ja të është ja ka njës, ka pak horqen për blenë. Se ma harët, e këna posë vishë një kafeteri, e të është e këna dhe hotelin, e tani atës kësh, kam ja mojtë, mi blejtë dë sene, ka njës të mësu aty të blejtë për hotel, të është e ka shpia, ka pak horqen për hikë. Se jo, asë buk nuk blejke ma harët, të është i poja ka njës, ka pak. Oke, mirë, me kontribu, dhe më thonë. Pa, pa. Në punët e shëtëpisë ose diçka e tilë, e kemi qëtash disa pytje pak ma pikante, nështë, jo shumë të shtira ose diçka e tilë, po pytjet parashtrohen
për Xhavitin, do më thonë Xhavitit ja bëj pyetjet, por që janë në lidhje me Albulenën, edhe anasjelltas Albulenës për Xhavitin. Po filloj me ty Xhavet, sepse pas çdo përgjigje të sakt, jipet një puthje apo edhe një përqafim, ndërsa... Qëtua? Po, qëtua, nëse veç e pranoni ose nëse edhe jo, atër është vendim totalisht i juje, askush nuk ju bën presion, kështu që me vetë dëshirë, që s'ka me vetë dëshirë. Qëka e rritën mas shumë të Albulenën? Qëka e i rritën? Nuk di. Do në diçka që e bënë shumë nervozë, ose diçka që... Qëka të më thë Xhaviti mu sënë, së më bënë nervozë. Për këtë onës të më, jo. Po kështu më përgjësi, për Albulenën e kemi fjallën, për karakterin e soj. Nuk di, vetë më nervozë që e kom pasë të fundi herë, e kom pasë, kur fëmija si kanë bëdë detyrat. Mirë, sa parkë puca ka Albulenë? Plat. Dush me dit? Për dy thosë, di që janë me një dhomë që i kemi të studiate, edhe pisa tjetër edhe një dy garant janë të shpia, kështu që... Me shumiz, do me thonë, si në gjitha përre. Studias vetë. Mirë, vesi ma i keq i partnerës, i Albulenës? Vesi ma i keq? Që unës unë e boja? Aha. Valoj, bashkë kësha posë që këme di. Për Albulena po që ishë, peden? E haudi qëka qësë. Qka hodi, qka që ata që e ki të osëm të vasë? Mësëm të thuj. Po të është qaja është? Banë dhe aja. Së me di, për shka i të thonë për... Kip. Ju i shumë. Vasë i keqë edhe aja, po kanë jarë. Ja, ja, bësë është aja. I pëlqen qepa, edhe është shumë shëndeshme, pëse ju. Jo, unë ja kom njësë me angër edhe onë. Apo? Jo, bësë shumë. Se unë pas ka bindë, do me thonë. Ja. Shumë herë, janë njësë të hongër fara dhe filmat i ka marak shumë, edhe unë habitna në iPad edhe më thëtë, pa më duke që jam të të pengu, o si të më penguhet. Ta ke vërë kështë janë një shmos nëllë. Po, se është një gjenë që ma të... Si do mësë, ku ta këqësh një diçka me vëmendje shumë, harën nga i të hongë fara, qka... E vërtet. Mirë, vendi i ëndrave... i partnerës, do më thonë i Albulenës, vendi e ëndrave, një vend që i pëlqen, ose dëshiron me shku atje, ose edhe ka qenë, po që i pëlqen. Nuk është shukështë shumë e ëndrave, po i kësha jam kornë edhe... Po, Zvicrën ko qefë me njështë. Kësha jetu apetet. Kështë jetu në Zvicrë. Se kom posë këtë menë, ama së di këtë fundit më ka fiksu që është. Halo, s'ka shku me po, halo, se që shë, se ja. Ta është këta pëthoj mas lufte, nuk është më që shukon, nuk e di, ama këm jetu atë me përrend me vlaznin, është e kam atë në gjithësin se prindin nuk e kam ma, edhe menoj që ma jap një farë vullneti nëse kësha shku apet. Menoj se nuk, veç me ne është. Ashtë se këna me shku edhe që që me. Mirë, qka ka porosit Albulena në takimin e por, e mon men? Qka ka porosit? Pia, kështu... Pije, ushqem, spedit është ambëlsirë. Kafe. Kafe, është dhe vërtit? Veç kafe. Veç kafe, mirë. Qëta e komë ma marak? Gjeja e parë që e banë partnerja Albulena në këtë rast në mëngjes, kur qohët? E pusë djollin të ashtë. Vullë. Gjanën. Po, e... Dollëm e pina ka një kafe, tani bashkëtina. Normal që dollëm bashkë e pim kafen, edhe vazhdojmë më marrë me pjesën e fëmive, përgaditjet për shkollë dhe sana. Mirë. Për zakonisht e pim kafën bashkë. A përshë që s'kanë shumë pytjet e fështira? Në shpe, o me njonën pej restorantave të hafër që kemë. Po. Albulena, sa këngë ka Xhaviti? A, shumë bëllë. Shumë nuk jam dikë shtë. Për apërshështë? Ja. Më i me gabën shumë. Shumë të ditë, unë jam të e minë. Ja, shumë. Se dhe nësë viti për vetit, të me ditë. Ja, së shkona shumë mirë. Ti pari ytë që nuk i pëlqen atë shumë Xhavitit. Një diçka e jutja që nuk i pëlqen atë shumë Xhavitit.
kisha të cik, po spedia është... Unë jam shumë komunikoj me njerëz dhe jam shumë me hapt. Po, edhe ma temperamente, po, dhe kur ka orë një nungëse me burën e vetë lokal temen, unë e qaqë t'i pritë mirë edhe ati këmë thonë, hajde zamur, ole që ta. Edhe këllin nuk bambar, që është shumë ullë shumë. Po, unë e këmë thonë pa e menua. Po, dhe dikush tani... Se t'i thonë krejtë misterive, zamur. Zamur, zamur, tani qaqështë. E komën si... Po, ma mirë se i tërhek ma shumë po, ande edhe klientelin edhe kushërit. Edhe më të që shumë, mësi e shumë e dhanta. Kjo është e lirë, ma betë dhe i këmë thonë, nuk ka mundësi me funksionun këtu se ta marrin përdopsi edhe kthejnë ndryshe njerëz, dhe kupton? Po, të ne e vure ka një trikat e herë të mira me atë grune e vetë, po. Tani apo të spiku më fole dhe që të këmë thonë që është po, po, se ka qenë pak, nuk është problem. Unë jam shumë normal i marrë dësana, po, jo krejt i marrën shumë normal. Në momentin që shilët kjo, që shi respektojnë disa, mëjnë mja marrë për dopsi. Ushqimi që e gatuan më së keqi Xhaviti. Ska provu asë një asë. Do me dhe nuk e të në asë një mirë. Po cili është ushqimi në shta që te e gatuan edhe nuk i pëlqen Xhavitit? A ka ndo një... Ko s'ka kryp, po një thamë. Ja kështu s'ka, veç mjë. Mjë në mirë. Vetia më e keqe që e ka Xhaviti? Jo, vështë që botë në vazë, shpejt. Bonohë në desë të dalë, unë. A, përë. Unë shumë shpejt, e. Dhe më thonë, gjithë një, ti Albulena ajo që e prët Xhavitin. Po, ja, që e freshtë. Unë me greme, me ketë, me fustane, me fëmi, tre fëmi një bëj gote, Xhaviti alo është të bëj gote. Unë... Edhe ti isha ti konkret gote. Edhe tashti që ko marrë këto, për pak që më kanë vënu diska, unë ko më harru diska me bo, ta shajtë në rejtë. E pësë të shmu vënu, a tu të përqitë edhe greme dhe... Jo, a pëse edhe që tu nazë, edhe që tu orë, edhe që ta, unë e du me vënu kada ka dalë, edhe me vënu sakt, me ditë cilin jam të vënu, ose qka jam të doshtë me bo. A të bënë kjo gjë nervës? Ja, jam su, ja. Ja, kam mundë dhe. Me që jeti ma tip temperament, ma energjike, edhe kure shef që kritë nga dalë, atin personi. Ja, veç që marë fëmina dhe shkejt e kjeri pres. Kërë kam punu në televizion para një kuë, one, kërë kom po që po vënu, unë ako gjë shumë, ose të i regullu flokë të se diqka, e kom thirë kolegun të emë dhe kom thonë, më falë, rrëdhe një 15 minuta se nuk po muj me ardë. Në regullu është, edhe ata e kanë ditë. Kështu që unë e marë si normal. Normal për mua është, së është, në varët edhe shfar takimi ki, normal. Kërë ki nëjë takim ma me rëndësi, që është për punës e diqka që shumë ma me rëndësi, definitiv, edhe unë e që në maherët, bo në gati maherët e sene. Mirë, një gjë pa të cilën nuk mund të kaloj ditën Xhaviti. Telefonin. Shafon. Telefonin në nësë, po është bo pjesë për diqëmërisë tonë, do me tonë, dhe gjësë cili për neve, po besoj që pa telefon, asë në banjo. Ja, asë në banjo. Po, është në banjo, shumë. Ishtë të lujtë një losë, edhe ishku, të ashtë prek loja, edhe onë hispëthiri se thash kë garant është të këqyrë, se zakonisht të këqyrë në banjo, edhe kur dojnë, a edhe anë, thash po, pse, tha ka, po, kur gjatë i këqyrë telefonin, qëta thash s'kesh të këqyrë, a edhe është i bëzë këtë i rra, për pak. Për pak, për pak, mirë. Unë e këqyrë futbol kam pak, mara. Po, cila ka qenë puna e parë e Xhavitit? Në radio që i ka ponu, jo, në falë nga bova, muzika o konë, muzika po se po. Në radio kërë kom në hi, o konë puna e dytë, edhe në studio kërë kom fillu, puna të tretë. Po për muzikë, menuva që ja, po ka harru s'ki fa, nësë mati. Se mati. Po dhe s'po harran, a për punë. Se qërë e zakonisht këtë punën e muzikës, disa nuk e logariti që është punë. E vërtet. E logarit pun, ata që shkanë ti 8 orë punon dikon ose 6 orë, e qashtu i të punu. Realisht unë kom punu edhe një pun tjetër e pas në pas, pas në haru. E më nësja pas ke tregu, po më duke të albulinës. Jo, po, po se pas ka ditë. Ja, ja, po. Hajgore. Ja, po. Mirë, edhe radio, po më duke të 5 vjetë ke punu, apo... Po, edhe pjesa tjetër të më në dhe dikon së e ka ardhë. 11 vjetë e gjysë, 12 vjetë gati, pjesën tjetër të ta në komponu në televizion, në
radio televizionin të jema Ferizaj. Po. Mirë, me pyetjet e përfundum, edhe tash e kemi një tjetër sfidë. Sfida radhës është kush nga ne, quhet loja për ndryshe, e që është në kuadër të rubrikës kushkë. Do t'jeni të ndarë mes ati murit atje, nuk do e shifni një një tjetërin, edhe pyetjet që do të bëhen, përgjigjet keni me i bo për mes ngritjes së këpucëve. Do t'i keni dy këpucë, grus edhe të burrit. Ne ja u japim ato këpucë, keni nevoj me i desht juja, të kështu që. Kër është përgjigja për gruan, do më thonë për Albulenë në këtë ras, ngritët këpuca e gruas. Kër është përgjigja për mashkullin, apo edhe burrin, ngritët këpuca e burrave. Kështu që a jemi gati? A i kem? Ajde. Albulena me Gjavitin njën pozicionu, i kanë marrë vendet e tëne, këpucat i kanë ndorë, edhe po besoj që jënë gati. Gjavit, apo në ndë gjënë? Po. Super. Gjavit, s'kine më vojmë u frigua, që fëmë se pesho që... se pesho që edhe atë punë e the me gjysë zëri, po më duket. Mësë për ju shosë që shka po më duhet. Mirë. Kush është më romantik? Peqaj që ta hajnë. Mirë. Kush është më qesharak? Qa po thu? Kush është më durimtar? Kush ka durim më shumë prej ju të dyve? Kush është më kokëfort nga ju të dy? Kush nga ju ankohët më së shumë të kur së mureni? Kush nga ju dhuron më shumë puthje? Që po thot? Po thot diçka krejt tjetër. A, po, nuk e... A, jam të shpia. I dham ku janë që ato. Gjavit, tëri tash nuk është që i keni shumë përgjigjet e njëta. Po mirë. Ma dhe ki pun këto të one në studio bashkë me Albulenën. Në fakt ki pun me Albulenën, jo me mu. Kush nga ju ka dhënë puthjen e parë? Kush nga ju është më lafazan? E kush nga ju është më përtac? Së po më konvenon, po. Mirë. Kush nga ju jep më shumë lav data? Valla, unë e besaj. Unë e jo, valla. E kush nga ju duron më shumë dashuri? Ja. Të dytë, përgjigje njëjtë. Kush nga ju duron, jo, kush nga ju është më nervoz? Albulena a Gjavite? Valla, veç me rastet caktume se... Në rostë, caktume. Mirë. Kush nga ju bënë më shumë panik? Panik qarë. Kush nga ju është më ekstrovert? Do me thonë jo i mbyllon, po është më i hapur. Po besoj që është Albulena, se cek edhe ma herët. Kush nga ju është më kopratë? Ja, unë e sena. Spetojnë e kërti këna punë me përgjësi. Spesaj. Kush nga ju harronë më shumë? Albulena Gjaviti? Komunisën. E, po në garkesat. Komunisën. Kush nga ju është më i mirë në gënjeshtra? Kush gënjenë më mirë? Ja. Malaj, që tashtë më ngushtu. Nuk ka përgjigje, do me thonë. Po arsenoni që të dy. Piqoj të dyja që letë përstohet të dikondi. Bravo, preqamet. Të dytë. Po mirë, Albulena nuk ka përgjigje. Ja, ja. Edhe kush nga ju arsuetohet për t'i ikur marrëdhënieve? Qëka i të folë, kush?
Jo, me veqa bëhot puna, që vetë. Se me kote që... fundi nuk po bëhot puna. Po fëmija së prallojnë. Më s'ka si, ja. Gjus ka birë, këto ishin... A ja, ja, heq. E thash. Gjavit lejë këpucët edhe Albulena edhe bashkohoni këto të onë në studio. Thash, kështë për pritën. E bojmë edhe për mbylljen bashkë të emisionit. Po thuni që fëmit për jënë, si arsye që ju të dy nuk po mundeni thjesht me pas edhe intimitet. Ta quajmë ashtu. Po ashtu. Jo shpesh, po nga njerë po. Do me thonë, ashtë njëri s'po gjeri e arspetime për mi i këmarë të njeve, pytja. Jo, se për qësë me mujtë me bo. Këtë vitë një Amazonë. Unë e pëtam ndryshe. Mirë, po ajo përgjigja kush gënje në më mirë, ti i ngrite dy këpuca. Do me thonë, edhe për Albulena, më folja dhe për vete. Albulena nuk e ngriti asë njerën. Do me thonë, si pas Albulenës, asë njeri, e ti pse po më interesën qave të që... Po ti dëshmë me gënyu se s'ki qarë, se du të mi thonë fëmijive fleni ma shpejt. A, të su ka shku me. Këna më që më njëzër herë. Po, ikni me fleni sa ma shpejt. Ta shpi herë kja bën heron. Ja, po. Albulena, faleminderit shumë që ishit pjesë e rubrikës Kushkë. Faleminderit shumë Gjavet, shumë suksese pju uroj në të ardhmen. Kështu që ju mirë pres edhe herave tjera në këtë emision, sepse pa dyshem dhruat shumë energji pozitive. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit edhe gjithë shikuesve të televizionit Duka Gjini që ishit me ne deri në këto çaste. Ne do të jemi nesër në orën 22:30. Deri atëherë ju vazhdoni të qëndroni me programet e televizionit Duka Gjini. Natën e mirë.